Ndërtimet paleje nuk kanë kursyer as zonat muzeale të mbrojtura nga UNESCO. Në qytetin e Gjirokastrës numërohen mbi 300 ndërtime paleje, zvendësim të çative me taraca betoni apo rindërtim të shtëpive nga e para, duke prishur në këtë mënyrë konstruktin e shtëpisë monument kulture. Mosmarrja e masave konkrete për prishjen e ndërtimeve paleje është kthyer në rrezikun kryesor që Gjirokastra e gurtu mbasi statusin e saj në UNESCO.